është koha për rrugën interaktive të ndryshuar shkollës dhe do shohim sërish një deklarim të një personi, të një qytetari në kuadër të festimeve për pavarësinë e Kosovës në kuadër të rubrikës Hyde Park. Do shohim se për kë është koha për të festuar. Atë jasë në kanë 1988 shtetë që në kanë pronumë Kosovës. Se që hajo është? Po e mirë. Mirë. Që e ke morë këtë murë në Amerikë? Ta e këmë morë 4 e gjysë. Që më kanë hjekë në gjysë e ponë që zyrtarët Amerikanës. Këta pukëte që jemë, unë jemi Kosovës, për këta pukëte që jemi i Amerikës. Kosovë, po e di gjumën ka pak. Basë, më njëve së në dediku. Po ka qështë përdojë në festinë? Mirë. Institucionës kanë organizu për? Fisë kanë të zhu, mirë është pak, që në konë mirë. I shoda e këzojnë rinia, se unë i kom 50 vjetës. Rinia i shoda e këzojnë. Se në kanë në rrugë dhe ta dëshmurë të që në shkuna për atë vëje, e unë i mëtë, për shoku i mëtë veç unë, në në mëtë, këtë pak i në mëtë. Po do me në rrugë, sa ma mirë me posë punë. Në posë punë, më shkollue, jam jam marë parët, në përra si, jam e shku me autobusa, se kam njëtë me rajtë, e këtë odhetë cia, si odhetë, për dojnë me ecë qështë duhet, me shkollue dhe me shtile për puna, jam e me ecë sa kacër, se unë i më kërgjënë, unë i bona 50 vjetë, s'ka të jetë, dhe ka njështë mirë dhe ju, ishë dhe unë i me rinia, se unë e pata, jam e fatë, jetë a jam e fatë. Rinia, se shkuk në kanë shku, rinia të të këzojnë, se unë e pota, 50 vjetë i këmë. Falëndere shumë. Falëndere shumë. Falëndere shumë, i shodha këzojnë i ju rinia, se unë e pota. Shohim bashkë qëfar shpullë e hëngri, bëkse Erik Lysko. Derek, the Delboy Chisora, versus Dr. Iron Fist, Vitali Hrushko. Vitali Hrushko.